Ah, mërgjysh, kur trupin të mbuluam me dhe, e lam të mirë të thonin me rend, diçka për brenda gjuan të shqel ma pandal, zemrën ma godise shumë rand, e të nesër me në agimin e mëngjesit, nuk të shihja me, por e kishin betur vetëm kujtimet, shikoja vendet ku qëndroje, tash me shpirti im për plot trishtim. O, Zot fale dhe me shiroje gjyshin tim. Amin.